gati më i bi për ta qëndisur flamurin? Po nën, e përfundova, vetëm dhe pak më kam mbetur. Sot është 28 nëntori, një ditë e pa harruar për të gjithë trojë shqiptare anë mban botës. Bi, e ke gati si Ismail Qemalli erdhe, nëse nuk e gjen gati, flamuri yt nuk do të valoj kurrë nëpër trojën shqiptare. Mos ke merak, moj nën, se unë e përfundova dhe flamuri im që kam qëndisur gjithmonë do të valoj në trojën shqiptare. Ja, shikoj si e kam qëndisur. Mashallah, moj bi, sa bukur, të lumshin duart. Faleminderit, moj nën, për gjithë të fjalë të bukura që i the për mua. Mirë se erdhët, burro. Mirë se ju gjetën. Ismail Qemalli, e ke menduar mirë këtë punë, mos do të na dalë ndonjë problem? Mos keni merak, mendoj se kemi rregulluar çdo gjë me isa buletinën dhe asa mëshirën. Ashtu burra? Po, kemi rregulluar çdo gjë. Po, rrugës rregulluan çdo gjë. Fatmirësisht nuk doli asnjë pengesë. Besoj se edhe kur e nisim flamurin nuk do del një pengesë. E ja të dolim jashtë ta ngrihen nga ata flamur, se gjithë ata njerëz po na presin për jashtë. Prit pak sa të rishkruaj disa dokumente të nevojshme këtu. Pastaj dolin jashtë, se ka një vajzë që dëshiron të takohej me ne. Ja, dhe ti, Ismail. Ku është vajza që dëshiron të takohej me mua, karrocier? Ja, atje duke të pritur, Ismail Bey. Përshëndetje, bi, si të quaj? Mua më quaj Marigol. Dhe me të flamur e kam qëndisur vetëm për ju, o Ismail Bey. O, sa i bukur që i ka. E pas ke qëndisur këtë flamur për mrekulli, ja përgjitem lartë ta ngrej. Faleminderit.